kryeministri Rama zhvilloi një takim me investitore si përmarrës italian të cilët pritën me interesim të njenë me potencialet që Shqipëria paraqet për zhvillimin e biznesit. Kryeministri e vuri theksin tek burimet e pafundme që vendyn ofron për ta, të cilat mund të zhvillohen sukses që në fa një politike fiskale lehtësuese, favorizuese për investimet. Gjatë prilli do të miratojmë ligjin mbi investimet e huaja në Shqipëri dhe një prej gjërave që duam të bëjmë është krijimi një sporteli të vetëm për investitorët e huaj. Kjo do të thotë se pavarësisht nga fakti se duan të investojnë në turizëm, transport, në energji apo në telekomunikacion, si përmarësit do të paraqiten në një sportel të vetëm, do vë në dispozicion idenë e tyre dhe më pas është një rrugtim i mirë përcaktuar nga ligji. Kryeministri ftoi investitorët të marrin iniciativën dhe të ndërtojnë suksesin e sipërmarrjeve të tyre në Shqipëri, duke siguruar se klima për të zhvilluar biznes është thërësisht në favorin e tyre dhe mbështetja e qeverisë po ashtu. Noi siamo il paese più vicino dell'Italia. Ne jemi vendi më i afërt me Italinë dhe një port e Ballkanit. Ballkani sot nuk është më rajoni që ishte një vit më parë. Me marrëveshjen e paqes mes shqiptarëve të Kosovës dhe serbëve, praktikisht mori fund historia e konflikteve në Ballkan. 2014 është viti i parë që nuk ka vende në konflikt me njëri tjetrin. Tani të gjithë e kanë kuptuar se të vetë mund të bëjmë pak sa i takon projekteve madhore. Rama veçoi turizmin si një sektor me sukses të garantuar për investimet, pasi bukuritë natyrore të pashfrytzuara ende janë të veçantat që Shqipëria ofron.